Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se erdhët tani video e re për gaming. Mirë se erdhët shipe tani loj. Që, adin, dyqysh jem shumë emocione edhe me nxis po pres mja nis lojas që quhet Uncharted 4, A Thief's Sand. Mi u kallzu shipe drejt, kjo është një loj që unë shumë e kom pëlqy edhe gjithmonë më ka pëlqy. Kur s'ku mujt me ikë nga zemra. Sa i përket story, gjithashtu sa i përket dhe me thonë luftës, ka pas gjithmonë aksion. Edhe dhe me thonë kardhë shipe si collection, dhe me thonë kjo, me një paket ka nërë dy loja, që është Uncharted 4 edhe kjo Uncharted The Lost Legacy që e në ata dy vojzët. Kështu që unë e po kam qef me lutë Uncharted 4 që ka ordhën kompjuter, se kjo zakoni shipe Sony e bon këtë lojen, Naughty Dog. Edhe dhe me thonë, nuk e dejnë ata me qitë në kompjuter këtë lojnë, se so, është vesh për Sony, nuk është për PC. Mirë po, që kanë bo marveshje bashkë edhe e kanë prunë kompjuter në PC në Steam, adin. Kështu që shipe me nxisë po presë edhe këtu është grafika pak më mirë, se dhe me thonë, kur e kumë lujtu në atër në PlayStation 4. Kështu që shipe shumë jam i privilegjum edhe i lumë të shumë që pjanisi kësoj lojës, edhe juve për thëmë shipe se është një lojt që ju pëlqenë shumë. Është një lojt që kom jo hinë gjak, adin me nxisë thani o zët. Kështu që shipe, relaksoni, qetësoni, mundi me shiku gjashtu me familje këtë loj, merrni diçka me pi, merrni diçka me hunger, është një loj me një grafikë dhe me një story shumë të lezetshëm që s'më di çam ju thon më shumë shipe, kështu që e nismi shipe lojën New Game edhe me e shikue, pe bojna normal, lock on aim, okay, pe bojna off. Kjo është për me të ndihmu, për mja vu aimin në fytyrë, kështu që na pja bojna off, po më numi pak më ekspert me lut vetë, atë më mësu. Kështu që empty slot. Edhe për shkojmë shipe të loja e lezeqme që është Uncharted 4 A Thief's End. Po më kujtojt shipe kjo loja kur ka dollë shumë moti, ka dollë edhe... Okej, okay, kjo është shipe që e lunë Nathan Drake. Kjo e ka edhe Uncharted 300, e ka 200. Ja kom lujt krejta shipe këti këto lojat mirë, po kom qef që të 400 me lujt që të në kompjuter. Këtë shipe kjo loja bënd fjallë për thesar. Edhe është shumë e lezeqve që e jenë të mpot qajm të bo mas kësë lojë se më pëlqen te, për edhe juve kom jo pëlqy. Okej, okay, jemi në varka, për në anije. Më besohet, po. Tu vozit, Nathan Drake! Nate! Kukët që a hej kybre. Në të pak, më falni shqipe se më falni, atin, pare se menis kom arru mja qitë audio atë subtitles, për me po ju push që apo shkru në atin. Okej, okay. Kështu që... Tash na qëtë. Oh my god, që ka një aftyrë në sa reale pja qëtë. Ok, këtu shqipa është kjo me vlajnë e vetë, unë me sa ID, me Samin. Okej, okay, unë shqipa jem të ujtë stash me këta njën, në tërsa semi me pistolitën e ti është të dosh me i gjujtë atyne, që janë të dosh me nasulmu shqipe, okej. Okay. O, oh, shikën i gjithë të varë, ka mas një event uartë, oh my god. Jënë të në gjujtë shqipe, jënë të nasulmu e, jënë tre varë ka qanina, tre për mas, jo, më në kënina shtatë ku kanë, oh my god, do për para. Na du shqipe me i këti ku anina ka isholin mund shumë e dollë. Okej, okay, jena tu e të qanena ka qa ishulli, për me mujt që atje me shku. Okej, okay, jenë të nasulmu e shipe, jenë të arë, shikani, oh my god, shumë ka, pa shazotin. Unë e veç jem tu e të shipe për para, në mufsha, mufsha dikun mja upe dhe këty në rrugën, po jenë të mgjujt, kjo semi është të luftu me tajnë, to e po semi ku në t'i gjujt. Semi shipe është vlo vjem, për ju që si dini. është vlo vjem i madhë. Ndokët, po besoj që është i madhë kjo. O, kjo të orda një motherfuck! O, jenë të gjujt mine o burë. Jenë atë shku shqipe të qaj ishullin nuk... O, mine po. Jenë të gjujt raketa o burë. O, shikani a raketat e tjera. Okej, okay, okej. Okay. O, shit, o, shit. O, my god. Okej, okay, na duhet që njena mu këthuj tash. O, shit! Nuhim kanë gjujt! O, doke, du të me shko për pjetë shqipe ma shpejt për pjetë se na unë zonë fryma, më kanë gjujtë jashtë. Oke, du të me shko ma shpejt e... O, anija tjetër, ulla ku mi në ruj, o, këto më kopë kje flutra, që silët, o, shet. Ku jam marrë kështu, dalë ma shpejt jashtë ujtë shqipe,
Ku e kam varkën teme? Ok, që. Ok, që ku është shipe varka? Hajde ty po më këto nalt. O, që është orni, o? Au, na pas ka prish aja shipe. Tash unë duhet minimu këti semi disa ta regulon. Duhet. Ok. Qu. Qu, zgate kryt. O, ok. Qa to e myta. O, dikush në të gjujt. Karma's a bitch, boy, yeah. Ok. Jënë të ardha lo. Ok, ata jenë me arm, me kësi kalosh, ha? Qa është? A, të orë ka una tjetër? Jo. Ok, apa e tjenë të una gjujt për që... Ok, e myta dhe ato. Oh my god! Ok, e ka regullu. E ka regullu, po thot që ka hypi ma shpejt. Ok, ikon shipe piktu ma shpejt. E regullaj. Jena tu shku të ishulli shipe. Ishulli është që atje për është. Edhe është që... Oh, po s'ka si shkom, babe. Oh my god, po s'ka shkom. Oh, më rukon për mas. Heki, po thot më s'na rukin. Po jëm të mënu, Sam! Jëm të mënu, abur. Gjoj ka pak edhe ti aty në më s'na rukin. Oh my god. Gjujt i kini në mëre? Ok, që nëna du të me icna. Së jam të po kur gjo, ha? Oh, shit! Në ka ardha nija madhe, kuku në ka përplas. A, këtu kërim koni vogël pe kalëzën shipe. Që kjo është Nathan, qaj që kesh one, atyve që këtu kërim koni vogël. Ok, është një gruë të më prek. Që ka me bo me ty, po thëtë. You must be tired of these lectures. I know I'm tired of giving them. And now you have to stay here with me all weekend instead of going on the retreat with everyone else? I don't care. Kë gruja shipe koka si... That is the crux of the problem. I don't see why I'm the only one being punished. Because you started the fight. You wouldn't give me back my book. I told you to leave those books in your room. You only have yourself to blame. Doesn't give them the right to just snatch it from me. Does that give you the right to start throwing punches? It wasn't just about the book. What was it then? Nothing. I'll save it for confession. Okay. Kjo djali shipe pas ka vjell. Une, aden se kjo është i vogli që shu thash kërru koni ripe kalëzën. You seem insistent on going down the same sad road as your brother. What a waste. Okej, shipe une pas na bon problem, pas na vjell, pas na, u pas na rej me shokët e mi, që aton pas kam prun shipe këtu si një vende për me mrujt kje gruja mun, ku ka si loj murgjeshe mu i me thonë. Okej, dikush po ma bën me drit pja tje. O, vlo vjem, kuka, semi. Oke, vlo vjem, shipe semi, aji, adin, pe kalzen shipe ku e na konë të ri me sa peshe une. Oke, që shpëshje shipe po duka me do ljash dritores, hajde. Edhe me shku të semi, ku po ma bën me drit, që kënë e drita atje. Oke, pritëm sem. Pritëm bro, se po vini. Oke, dhe me thonë shipe... Najna, o, shita të poshtë, oke, s'koka i venit që tu mu i me ypë. Ta me thonë shipe une me semin ku kom konë shumë problematika din. Edhe ke gruja mu më paska majt aty për me mrujt. Para me në tash ku qëkën të dhoma, ku është dhoma që aty. Kur të mshet të dhoma që se mune adin. Thët ku paska shku kjo. Shku që përshkën e shipe të vlovim. Oke, kënina s'pas ka rrug për me shku të vlovim. Do këtë duhet qëtu me i. O, mëson është ajo. Nice and quiet. Oke, duhet ka dalë po thot me itë, sepse on është aje mërgjesha këtu. Si loj mërgjesha që ashtu dishka, nuk duhet me mpa ajo mu që po iki i pikti venit, shipe. Nuk duhet me mpa, shipe, që po iki i pikti venit. Duhet... O, pas ka ardha dhe kjë burri. In the meantime, I'm neglecting the other dozen boys under my care. What do you want me to do? You know my opinion. I'm not ready to give up on him yet. Ok, duhet me dollë. Duhet që tu tash mu më shef. Look, I'll talk to him in the morning. Ok? Good night, father.
Good night, sister cat. Okay, ky shipe koka prifti, koka prifti, edhe dita që gjonë shmorgisha. E mu shipen pas kam prun këtu kinë se adin mu konë maj lidh me zët edhe mës me bon senet këshia, se dhe me thoni ko kam djallë problematik. Edhe jem konë shumë problematik, okay, ma qili dira në shipe që tu? Duhet tash me pas kujdes se po më shekje tani. E upo, okay, që tu? Tani duhet, vesh pa ka bën me dit, vesh ku e kam për medal, okay, që ati e pas na për medal. Vesh nuk bën me mpok, okay, kje po shkën të tje. Ajt, tashem ku po shkën bash. O, këne në ashtu ardhë. Ok, atër për në piqenina duhet, anë pjeni e spos, na? Ok, qështë... O, po! No! Nathan! Ah, më kopi për veshi! Oh my god! Ok, upa, edhe dita që kom e mpo, se bashkë une ku shkova të tje kje e këtaj kry, që tu? Ok, shikëne që shpo këshu shqipe kja. Aji që shumë ka po, sa kje që... Duhet me shku të tje kur ta këthen kry të anina, kjo? Ok, tash. Ok. Tash duhet me prita pete sa ta këthen kry të ani. Shikane të upi cigari, kjo. Ok. Ok, e thirja i burri. E thirja i burri, shqipe. I ku marru qelësat, po thot. Ok. Ma zi kja ru qelë, o, këtë që vlovje ma të nalë kukuka. Esh pak, qysh me shkuka, du të, okej, po është du të me kësy. Okej. Mirë që vlovje më kukuka të më pritë shqipe këtë nalë. Pritë mëre, o djallë, pritë mëre vlose, kjo është shqipe vlovje më i madhe dhe është maj rritët se une. Une jem konë maj rritë dhe, po shqie që ajo është pak maj madhe për duket. Esh pak, saj po s'ka ju pjetat i nalë. Shikën e shqipe na pitë rri e na konë problematika. Adin? Kështu që duhet me shku ka dole ka dole. O o, o o, ma shpejt? Ma shpejt, në në, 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 mos, mos e jakojta në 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 rosh pësht. Yp, ma shpejt? Oke, shpotoa. Dhe që tu kom shpotu. O o, ku shon kjo me drit? Ku shon kjo me drit? Aha, ku më vlovi mërë? Uuu, you gotta learn to watch your back. Alright. Hey, it's good to see you, little brother. What is that? Shakin ftyrë, po thot. Really? Again? It's nothing. You told me he'd stay out of trouble, though. He was talking shit about us. So? He said that Dad dumped us here because we're worthless, and Mom is in hell because... Nathan, Nathan, come on. They're just saying it because it gets to you, all right? You just gotta learn to laugh it off. You wouldn't. Well, do as I say, not as I do. Here. You'll catch cold. Po kujdeset vlovi madh për mu. What are you doing here like this anyway? If the nuns catch you, they're gonna call the cops. Well, I got something for you. And I couldn't wait till Christmas. What? It's outside. What happened to us staying out of trouble? This is an exception. Mm-hmm. Okay. Me sa peshini shqipe? Okay. Duhet kjo me ma kop dorën, mu se sun... Come on. Okay. Give me a hand. Okay. Kjo djali shqipe i kalzaj këti që po folin keq për neve, kjenë se nona na kalon neve këtu që jene na shumë të këshi. Në fakt baba po. Amo kjo djali po thot kjo vlovi malë, mos tanin po thot atin, se... Okej. Shola zbi pusht. Okej, që mëre kjo qysh kësaj ka i sa shpejt. Po edhe une shqipe mas këti, apëshe. Edhe une s'jem pale sa i dëpt. Okej. Që tu tash do t'me pas kujdes. Qysh me kësi për mas, mëre vesh pak. What the? O burë, pëse s'no t'i kësi jonë është mëre? Okej, okej, pak, kësi e shtirë. Se në disa loja du t'me shtype edhe një pull për me kësi. Okej. That was easy. Ajde, në përkull ma shqipe në ato ikë. Ok, dira në bil. Damn. You didn't prop it. I did. At least I thought I did. No, it doesn't matter. We're gonna take the high road. The high road? Just follow me. Watch this. Ok, pompëlqen. And now? We take the high road.
Dera koka e mbyll, po thot ta do e provojna plonin tjetër. Plonin tjetër ku ka pikulmit me shku. Në fakt në kulm jena apo halon. A den. Ok, tash unë kam rendin. Ok. Duhet me marr shtypët edhe për me shku përpjet. Ok. Shumë e fortë që kjo. Kjo djale pe merr litarin me vete se i vyn për ma vonë. Still dating that girl? Oh. Crystal? On again, off again. Currently. Okay. Pe pyet ky pi thot ai alo me chat femën, domethën ky vllav jam i madh apo s'ka ni femën e. Pi kallzon ai alo në lidhje me chat femën, ai pi thot. A den jam po edhe s'jam atën, çështë to rrok. No glory. Wow, okay, ka kësuja te poshtë. A kom e mujt me kësuj marune? Ok, prit. Prit marra dhe une. Ok! Oh! Oh! Ok, kesh të ro, po qashto në shvet, do më thonë loja, tash po thot, mush mja dole, ok. All or nothing! Ok, dita që kom e më kom shive. Ma mur menja. See? No big deal. Yeah. Nothing to it. Ok, që mërë kjo saj shpejt. Shka ja jatë e nalë, gote. Pretty cool, huh? Yeah, totally. Hey, through here. Right behind you. Ok, ta shkëto duhet më ullë pak. There's a jump coming up. Këta më duke të janë konë vesh dy vlozën, më zgabufësha. Nuk e di sigur, për besej vesh dy janë konë, dy vlozën. O, kështu ro, për pak. O, o, okej. Uop. Okej. A pet me këtë senën tash, ha? Okej. A je gati Tarzan, po thot. Valla, Tarzan jem gati jene. Ajde tash. Bese që duhet vesh me kësujmë duket. Ajde. Ajde. Pretty easy, boy. Ajde tash ti. Wow. Ky të kësuj për kap litare. Okej. Ta është besaj që njëna këna me... Jo, jo këna po... Ta është ky ka për shenë, se mësë jam të ditë këto e më të e njëk. O, okej. O! Kështë ura po është. Up the steeple, come on. Jena të shkom do këtë. I can't jump that high. Oke, s'po muj qatë e natë me kësu shipe une, e po, dhe me thonë nuk pëksen këtë djali shumë si ajsa, shumë i ri. Shqo që po thotë kjo shko ka una tjetë, bra. O, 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 kështë ura po është. Mirë. It's a nice view, huh? Yeah. Ashtë një pami e bukur, po thotë. Valla po, pami e lezeshme shumë. Shikane shipe qyteti. This particular room? No. Qyteti bukur shipe, është? You do know where you're going, right? More or less. Ok, më doko du të rajthet me shku se këtu nalë s'po jyp. Ok, pesha ka kena me shku. Ok, ka una tjetër më doket. Në nga trova. Alë, kjo më doko qëka i ka una tjetër, ha? Po, se se pa është heq. Ok. Qa ku ku ka? Pritëm mu, po thate edhe unë qëka të bëjt, bëjt shëllë ti. Qka të bëjnë, bëjnë edhe ti? A je i sigur të mëre, jem shumë i vogël une për me bon të natë kërcim aty. O, borë. Okej, e kikto, mojna me bon, mojna me dollë qipe. Do është mi bon dërë sen o qipe njetë. Ka njerë ku të thu jos mujsh, mujsh! O, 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 okej. Besaj që edhe qëtu kena me shkute po... Jo, u kishtu ro. Jo, kënina po qëtu kena me i pënal, besaj. A, pet me këtë litarin. A e ti po thët bënja qëto, okej. E ti ta që ka me madhon mu se po më këshyrë. Yeah, really. I'll follow your lead.
Okej, okay, ta me thonë vesh që shtoja bënsh. Edhe me shkue. Let's do this. Okej, okay, ta me thonë shqipe kena mërin posht gati. Shkane ka rruga posht. Dhe është një të qetë shkallat këj posht. Vlovi madh. Hajde vlovi madh, a unë dut. Aha, më shpak. Aha, unë thash dhe dut mi qitë shkallat shumë me shkel miro. Aha, okej, okay. Më rinja ma në fund shqipe posh. Kuku burë, qa kena hek. Just like that, we're out. Alright. Check it out. Ok, që kjo është motori vetë shqipe. Gjithë e ka pos marak motora shqipe kjo vlovi madhe, din? Gjithë e ka pos marak motorat. Where'd you lift it from? Whoa, that's a low blow. But hey, I'll have you know that I am a changed man. Bought this with hard-earned cash. Here, come on, take a seat. What? Ulu po thot. The only time you pull a stunt like this is when you're trying to make up for something. You are too smart for your own good, you know that? Alright. I got this job. Pays well. Really well. But gotta leave town for a little bit. Do it, make a little bit. Like a year. What? At the most, and then I'll be back before you even know it, alright? You're bailing on me. Come on, don't be so dramatic. What, so it wasn't bad enough to leave me in that place? How could you do this to me, Sam? Wait, wait, I'm doing this for you. The money I make is for the both of us. And then in a couple of years, couple when you're out... years? What? No. Okay, vesh t'u kallë zeshqipe dishka, kjo Sam i vlovi jemi madh e ka gjithë një punë. Edhe po pakun mirë ajo puna, kinë se kjo për me qatë aparat e ka bledhe motorën. E tash pi thot, mu po më thot, vlovi dhe vogët që kjo po tash i duhet me ik largë. E pi thot, ti s'munësh me orë, ti e rikëtu. A din për disa vjetë, kjo po që ditët kjo djole vogët qysh, për disa vjetë mu me mlonë vetëna, se baba dhe nona neve nga kanë lonë. Edhe kjo, vesh nga dy kemi jetë. E kjo pi thot, merë me dhe mu me ty, kjo djole vogël. I'll pitch in. S'muj po thot me të marë. I know you think the orphanage sucks. You have no idea. Yeah, but it's the best thing for you right now. Alright? Just gotta trust me on that one. Besa po thot se është ma mirë ti me nejtë këtu, po thot se une s'kam të mën pare për të dyve me rujtë atin. Right? Sure. Okay. Well, you know, the bike wasn't the only surprise. And I guess I'm gonna have to ruin the next one. What? Found mom's stuff. Everything that dad sold, I tracked down the buyer. If you're saying this just to make me feel better, no, I swear to God. Where? I kom gjet gjonat e mamit, po thot. What do you say we go and get it back? Okay, apo vjen me mu, po thot. It's not stealing if it was ours to begin with. I'm pretty sure the cops aren't gonna see it that way. Well, then let's not get caught. Okej, okay, jena të shku shqipe me një ven mi morë gjonat e nonës tonë, që poska njët aty ata. Hell yeah. Jo, je gote, po thot. Okej, okay, tash përkujtohet... Oh. Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, eh? Okej, okay, vesh pak t'ja kualdhe shqipe se qka pëndo, se nash t'a jeni konfuz, nuk jene t'u e dit. Që kyta shansh që e më rrit one. E aty do me thonë kur pas kanë shku këta të ajo shtëpia kënë se mi marë gjonat e mami tem. E ky e pyetë ke këtë vlovin e madh a mos na nxojnë policia që po vjedhem të ajo shtëpia. Ky ka thonë jo, e mduko që na pas kanë nxonë edhe që ku pas nërë kënë se në burg në kanë nxonë. E ta shune këtu kënë se jem rrit atin. Okej, okay, që shpëshjet komu rej me qëtë Gustavo. Ajde Gustavo, let's go bitch. Ha Gustavo, ha, jeni mësu ju në burg. Ha? Ja ti nga rezi ku bringa sa le pelear, ha? Hm? Oh! Hm? Ha? Estás muerto. Ha? Ha? La span... Oh! No, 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 ha? Peligroso? Peligroso! Ik li shum për mas... Oh! Mm. Oh, burs! Oh, sosh! Sosh fer që gja 3 veta mu për më gjuj! Ha? Ti qërova syt? Oh, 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 që shpësial ka sa kjerë. Let's go, bitch. Oh. Oh.
I Gustavo. Oh, oh, për murin ka pështet. Oh, i ka ero murit. A, piqet Jack. Ja ku më thuj unën pasha zotin. Aha, së pendeho. Oh. Oh, fuck, no, no, no. Qa s'pom një manë mare kërkush mu këtu. Uepa lic. Kusha mai fort, așa? Kusha është mai fort, ha? Apo të dhem, ha? Ok. Na erdhën me nëndo. Solitaria. Ok, shipe. Erdhën me nëndo, shipe rojët e burgut. Spanjolisht po folin, s'pi kuptoj. Po në, a, kokon në burgun e spanjollëve, që ato në spanjollisht për folin këta. Sa ko me nejtë këtu, pi thot. Ko është toileti, po thot. Që aty, po thot, jetu e po. Gracias. Gracias, amigo. Okej, okay, jena në burgun e spanjollëve, shipe këtu, këtë djole s'po dime, for spanjollisht këtë Nathan. Oh my god. Kusa kja, që shmëras toilet s'ko, a? What the? Oh. Ok, më kanë zonë gjumi që është po shijet. Ok, ma opi t'i kush diren, mi që rrej syt. O, oh, qaj polici? Qu po thot, që në kom? Kukoj, para me në ku t'jen tërë, ku dolish në drit që është bëjnë syt. Okej, okay, atum... Oh, oh, ej, që... Vargas! Kalmate. Qa po mështynë mërë burë, ej. Ajde ta shojma po mështynë që ose rritë që të. Ajde, mështynë. Ajde shtynë ma po më nesh. Mbrala, grrala, la. X po du me imrena une. Okej. Më pripe se arrova të shkanë toilet që atë vesh... Okej, po tu të mshipe se po më vrosin, se mujnë edhe me të vro këtu. Okej, okay, koka burgje leze që mi spanjallve shipe. Ma i mirë koka sa aty... burgu i ketë. Okej, që ky shipe për di ka dhe anglishtën pak që ky... që ky roja. Ata tjerit kërkush se ka dit anglishtën për posë që ti. Mirë bile mazi po kuptu në adin edhe... ky po m'kallzoj ka pak ashen. Qa bon t'a u lodhet? A, qa ma pas këtë burgun ju këtu. Ha, burgun ma t'keq. Mos jam marrë te burgu... Alcatraz. Welcome to Panama. Hey, gringo. He, Chucky, yeah. Gustavo. Mi pështim shibe. Kukwe. Pasha zoten, shikane këtat burgos, me të vesh mu rej kanë qef. Pa ik se njonin ja u rejva paras, Allah i lejkni, ik muni. Apo s'ke fons, apo thot. A, këta po mdojnë shipe mu. Shoko që jem rej me qatë burrin e po mdojnë tash këta mu, shoko që kise jem i fortën e. Akin, oh, mfal, se gabim, kështon jeni. Kam tha, a, qëtu me i? Abre la reja. A onde lo llevas? Es una sorpresa, okej. Okay. Pe kuptaj paka shumë, po thot, pse po dënë me shti mrena, kjo po thot e kam një surpriz për ton. Wait, what did you say? We'll find out soon enough. Okej, okay, kontum qumër e kjo? Oh. Mos më thoni që edhe mu që shtu kine me ma bon. Jo posh, zotin, mës. Oj non. Mos. Nada, amiga, nada. Nada, dhe të me e në kanë gojo. Okej, okay, oh my god, qajnë ti bon ati kuko. Oh my... Okej, okay, s'pa të shime me këthuj kryti që, oh my god. Oh, kuko për mu edhe mu që shtu ma ziko me ma bon. Kataj, mos më shtu një burë se s'pe di ku me shku. Shikaj min të burë, min të kanë jetën matë mirë se une, bile e në të lirë, a që une mu kanë zonë. Qëtu besej kome mështi mrena nështë. A jo, a ne, knina po thot. Më fal gabim. O, oh, te poshtë, a? Ku e të më qurë mërë burë? Oh my god, ku e të më qurë shola Më sot u dosh me më liru mërë e ky... Ok, shkën të mojt po thot, ok. Më sot u dosh me më qurë për jashtë a ky me më liru e mu. A, që e më do këtë jash, po më qënë, pa shërëp.
A mos moj me ikë se kjo mi ka lidh durt mu. Ajde, po më sh... Po më lëshën duket. Take these cuffs off or what? I want in. Hmm? In? Adhun po do. You hope to find up there. I want in. Chaton çka e to e lyp çat e nalt adhun po do. Just to get us in and out of here. That's it. Just. I'm sticking my neck out for you gringos. Yeah, and Rafe is paying you a lot of money for your trouble. See? But not nearly enough. You were told not to open that. Yes. I was also told not to take bribes. Not to bring anyone here. And not to beat on my inmates. But here we are. Just be careful with that. It's 300 years old. I was a member of Captain Henry Avery's crew. You know who that is? He was a pirate. The pirate who pulled off the biggest heist in history and got away with it. I looked him up. It's great. Over $400 million worth of gold and jewels. All from one single ship. What? The Gunsway. 400 million. I'm familiar with the story. Can you get to the point? I occupied the highest cell in a Spaniard's prison. Here. I hope someday you will find your way into this infernal place, bear my cross, and discover the riches of paradise. What? 400 million. What do you want? The riches of paradise. It's a metaphor. No. You and your friends did not pay to get into this infernal place in search of a metaphor. I want in. Right. I tell you what. Let me go up there, check out the prison cell. If there's still anything there after 300 years, we can take this up with Rafe. Come on. Okay. E që atje nalë shipe poska dishka. Që kjoj borre pedan. Që kjoj plaki. Që kjoj borre. Ma jep letrën për të. Por favor. Por favor. Që atje nalë shipe poska dishka. Climb. Oh, unless, of course, you want to do it, since you want in and all. Just don't break your neck. Okay. Mirë, atëherë, po nismi shipe pra. Po nismi na ka dalë dale. Shë pak, a jena që ne me shku? Okay. No, okay. Shikani shipe sa kanë përmirësu, shikani shipe sa kanë përmirësu grafikën për PlayStation, ta? Shumë e kanë përmirësu, shumë e furt. Okay, dhe me thonë shipe të kalëzera njerë që apëndot. Qatë e naltë, është dishka që këj burrin në burg po besën, që në qatë letër po shkruun se që tu brenda ka dishka të shmushme. Edhe po thotë që ka merë ti edhe bjema qatë gjena, din? Okay. Këtu është se loj bunari, okej, vish pak. Që ta mu i meshtujnë, besaj, meshtujnë drejtë e që tu. E tash mu i me ypë, okej, shumë e thjeshtë që këtu. Okej, këtu më doket mu i... I need my gear, okej, na duhet litari. Na duhet një litari, okej, mason që tu, okej, që. Kjo është shipe litari, që mu i na me gjujtë, adin edhe... Mirë. Ate rypëm lartë. Okay. Çat ti kena me shku? How do I get up there? Okay, kena që tu tash me gjujta të farë sene. Qa ashtu? Tani vesh me kësy. Here we go. Okay. Oh! Kështu ro. E, dhe me thonë shipe që tu brenda ka qenë si një loj burgu ma i rët. Edhe dhe me thonë pas ka posë diska shumë qmushme. Shikane mre qëfar grafik. Ajne to e vrejt shipe. Hap një sytë. Shikane. E kanë përmirësu shumë, për që to këmë posë që... Okej... Okej... Edhe tha, që ati që nalë, që atë gjenë, ma bjenë tha mu këtu poshtë. Oh, fuck, sa u tuta. O, e thëtë mi ka shtinë, thërë se e ro është mu. Okej... Okej, edhe këtu më doko të duhet... Okej... Okej, keqë jam, edhe njerë duhet me shku që shto. Okay. Wait till Sam hears about this. Do që tu me yp? Okay. Onward and upward. Okay. Është pak. Jo, kënina s'kena me shku. Është pak, na kena... Qatë nalë me shku, okay? Aha, që këtu nalë për duke me yp, apë shëbe. Ma mur menja se që kjo është për dishka, apë shëbe. Do me thonë... O, jo, aty mëre. Pi që tu, që shtu, që shtu, ta ne vesh në artë me kësy, që shtu. Okej,
Edhe kjo shqip e ka njeri kot komplikume, duhet me dit qysh se mund është me ro atje pusht. A din këtu sa kur thë ko? Okej. Burns had a nice view before he was executed. Inshallah ka diçka këtu nal se mos me pas kur gjon, ku be di çat don me mbaj ai ky. Oh. Se ky roja shipe më tha mu po të lënë të lirë, tha vesh këtë gjema çat senin atin. Okay. Okay. Where to? Okay, çeta mujna. Okay. Besoj se është pak. Besoj se që t'inalt kina me yp. Okej, këtu s'po mu isha. Besoj në është api që një në është, ma mirë. I can barely believe this place is still standing. Spanish sure knew how to build a sturdy prison. Interesant bëdo që është po rrinë kjo ven i Shqipe, edhe për shumë vjetë që u bo. Alo, të me thonë është një ven që po mu ishë mejtë, atin që është sparzohet, po thotë të në kjo. Shikane Shqipe burgu. Wow, e, sa i malë të koka. Edhe ta më nishu, unë po thamë ose është Alcatraz jo burë. O, oh, të burë go ma i keqë. Besej se që aty në është ta jam. Kjo është të folë për Samin, okej. Okay. Që tu tash do të me këshirë kur gjo. Okej. Ku mi anis po thotë, oh my god. Vetëm pak. All these squiggles and scratches must mean something. Sun and moon. Hona dhe djeli. Symbols for gold and silver. Simbolet për dukat edhe silver. I saw something like this on the letter. Kum po, dishka në letër për qëton, po thot, okej. Okay. Well, that's part of this. Ah, që e ku është? Flip? Ta një bojnë na flip? Here's the other hand. Që e ku është hona knina? Okej. Okay. Ja bojnë na flip? Ta një vetëm ja bojnë na fold? Tani kur t'ja bëjna fot që e u bon, bash simboli njejt u bon. Okej, okay, got a zodiac symbol. Sagittarius. And the Scorpio sign. Okej. Okay. I kena që ta simbolet. Tani duhet në mduket me gjithë që tu. O, oh, gjatë ta simbolet e kukan. A, cilin simbol me prejk mëre këtu. Vetëm pak edhe njerë ta shikaj letran. Flip. Ona tjetër. Është pak, okej, okay, ta preki njonën, njonën çdo ta preki. Se nuk... Roman numeral 2. No? Hmm, well, where's that Sagittarius symbol? Ah, që ku kuka? Sagittarius, Roman numeral 10. Okej, okay, numëri 10, po thotë, Roman numeral 10. Okej, okay, 10 është X im duket. Roman numeral 10. Nishi, dyshi. Ok, që kjo do të më konë? Që kjo? Roman numeral 10. Ajde. Nothing. Po që kjo është? What did that letter say again? Që ka tha apet aje letra po thët vetëm pak. The Scorpio sign. And a Roman numeral 2. Okej, okay, numër 2 po thot edhe 10 i simbolit. Mos është 12 atëherë. Vesh pak numër 12 ndoket që është romak, numri romak 12 ndoket. Unë e di shipe se kjo loja ka edhe shumë që si puzzle për mi ditë, vesh pak. Ktu po shkruan në burr 10 edhe 2 bëjnë 12. Numri romak 12 ndoket është. Oh my god, vesh pak. Okej, okay, çe ku është kompasi? Shikoni shipe kompasi ku po na bën me shigjet të poshtë. Shikoni kompasi. A mos është kjo që të bra? Jo, mara ky, jo, ky breçaj që t'i ofër. Që kjo ofër pësune e prejki që ato, që kjo? Hajt? X and II. Që a thash, oh my god, e di ta u bërë që është, që? Ta shem që a kokë të mrejnë atash. Shola s'ko në edukat, në isend... Uuu, një kryq. A është një kryq? Mirë po, a ka diçka tjetër kjo këtu? Okej, po shkruaj ka diçka. Digna factis. Okej, po shkruaj ka diçka shipe. Mos është i dukatit ose diçka nuk e di. A ka edhe diçka brenda? Jo. This is it. Fshi kja koka po thot. Then head back. Okej, atër po kthejna po thot.
Vesh pak, okay, a mujna më kthej tash kadera? Okay, kadera po më shna më kthej. Watch that first step. Okay. Çe ku është aty poshtë për më shku? Okay, duhet ato nalt me çit, çe është to? Ta ne vesh më shku te poshtë. Okay, çe shtu më shku te poshtë. Vesh pak. Okay, ket poshtë po duka atë më shku pra. Okay. Ket poshtë. Okay. Okay, përpjet. Ta shumë shqipe tash me këtë kryqin, qatë ka këtë kryqin, qa na jetë njeve. Nuk e di që është puna e këti kryqit, po nashtë është dishka e vlefshme se di. Okej, okay, a muj që ati me kësy? O, gabim, a jo, mirë është. Aha, do të poshtë? Me... Op! Mirë. Okej, okay, tani opëm këtë dirën, duket kena mërin taj, apo alo, zbesej, edhe pak duket. Okej. Okay. Wow, çfarë natyrë o burr. Shikana më shipe, vetëm pak po do më shikon grafikën, shikana. Okej. Okay. This Vargas. I want a cut. I want in. Okej, okay, çe shipe ku ku ka i burri polici po thot, ai roja. Çe ti po thot ashtu na prit ky po thot. Okej, okay, vesh pak çeni ka kena më. Okej. Okay. Çe shtu? Gjuja cenon. Okej. Okay. Mirë. Vesh pak, a kena më ip nalt? Okej, okay, po. A kena më shku alo më nalt apo dhe që tu tasha? Okej, okay, dhe që tu. Gati më rinjëm shipe. Që e burë ku ku është. Ta shë vesh pi që tu kësina. Kse po është. Që e kjo ku ku ka të më prit? You made it. What you find? Qa gjete, po thot? Greg? Çka gjetë diçka? What? Place was picked clean. S'ka kur gjon spat aty. Oh, spi kallzon çka gjetë. Are you sure? Were you looking in the right place? A je sigurt po thot çka që s'ka pas kur gjon? Po po thot ky kur gjon s'ka pas. Kët vendi pas rukon. Spi kallzon çka ka gjetë çat kryqin ai pala çan është. Diçka i vlefshëm, edhe çka shkruaj kët diçka për më. Plans at this place. You know, like blueprints? Could be. There's a bunch of old files. Okay, great, great. Go look through those, okay? See what you can dig up. Meanwhile, I'll talk to Sam. He's our Avery expert. Maybe he can make sense of this whole mess. Right. I'll look through the files. Yeah. Turn around. Yeah. Okay, nuk i kallëzoj shipe që ka gjithë, po pi thët këti rrujes, nuk mujta kur gjohë me gjithë, po dhe ta kinaj blueprint, naj informacion tjetër që na mujna me kërku. Ta me thonë si ka kallëzoj që e ka kryqin. When you're done talking to him, come and find me. You got it. Gringo, if I catch you fighting one more time, 1 week in the hole for you. Nice acting, Vargas. Shikana që përqysh më përti të kjoj Vargas e kishe me menu që s'kena post në esen, adin na dyta shë ati kishe u kon të mrej mu. Që e kjoj vlo vjem Sam i shipe? Oh my god, të koka të lujt. Lo siento, chicos. Ajde pjetët. Claro, te vas cuando estás ganando. Para ti, eh. Okay, check if love him, shipe. Jesus, they worked you for good, you all right? Just another day at the office. Come on. Hey, whoa, whoa, whoa. You're gonna keep me in suspense, are you? You were right. No, we were right. We just gotta find Rafe. No, and... Rafe. Don't start, please. Oh, come on. Like you said, we did this. You and me. Now this... rich asshole comes in on the tail end. How long have we been trying to get in here? We had some leads. No, we didn't. Okay, not one. So like it or not, no Rafe, no Vargas, and no getting in here. Speaking of Vargas, we got a problem. What kind of problem? Did he let you into the old prison? Yeah, yeah, he did. Uh-huh. After he read the letter. So how much does he know? Enough that he wants a cut. Shit. Rafe, if anybody else finds out about this... I'll work it out with Vargas. Don't sweat it. Right now, let's get on to more important matters. All right. Let's find somewhere a little more private. Okej, okay, ky shipe unë i kalzova këti vlovit tem që Vargas, që ai roja PD për qinjen e vetë pareve.
Edhe i kalzova këti shoki tjetër, që kërë Rafe jo shoki jem, atën i tret. Që, pja kalze këtive që akum gjitë. Hey. May I? Just be careful, okay? Ki kujdes, po thëtë. Wood with gold and silver inlay. A peshe, on shte maru me shqipe me silver dhe dukat, e dita. It's hollow. On shumë e vlefshme dhe shtrajnë shqipe. Që ato e kanë fshi majrët shqipe, majrët në atë kohë ku pëkallëzën, piratët. Nuk është Jezusi, po thot. A peshe, nuk është Jezusi, është ti të shka. Që ato është interesant. Digna factis recipimus. Digna factis recipimus. We receive the due rewards of our deeds. Yeah. Look at you. It's a benefit of growing up in a Catholic orphanage. That's St. Dismas. Yeah. Penitent thief. What's the connection? Guys, let's just pretend I skipped all of Sunday school. During the crucifixion, Jesus is placed between two thieves, okay? One of them mocked Jesus. The other one, this guy, was penitent. He accepted his punishment with grace. And Jesus brought him to paradise. Penitent thief. Yeah. What? You figured it out? There is a cathedral of St. Dismas in Scotland. In Scotland? The sighting of Avery was in Scotland. That can't be a coincidence. No. You know, I had my doubts about you too, but let's find Vargas. Get the hell out of the shithole. Okay. Tash këta... Oh! Let me guess, this is the guy you picked a fight with? Didn't know he had so many friends. Te dije que no habíamos terminado. Mira, ya nos ganaste, okay? Muy tarde para hablar. Aquí no sales! Hey, you know what? Tú no te metas. Okay. Oh shit. Okay. Çash tu? Ecini unë. Okay. Ky shipe ke çajm duket që e kum nguc për joshta unë. Çash tu? E tash ky paska mor këta shokët e vet edhe më kanë zonë çdo. Okay. Oh my god! Çaj po s'ka mërë shok! Buenas noches! Buenas noches! Ok, edhe qëto e myta! E ok, edhe qëto e mytëm! Edhe qëto! Oh, ndim dikush! O, ndim dikush se myti, që kjo më do këtë maj keqe i këtyne. Ashtu. Që kjo më do këtë maj keqe. Oke, okay, myta goti këtë keqin. Që kjo që i ka thirë. Oh my god. O, ma mur shpirtin. Qashtu. Oh, oh. Oh, më kanë zonë! Oh my god. Espera! Ja basta de hablar. Oh, me thik. Oh! Oh! Kyroja, oh my god. Alguien más necesita que le recuerde las reglas. Asi... Alíniense! Asi dini reglat. Po me nej, se qashtu i ka thonë. Ah, ta është mi kontrolu. Oh, kurt! Oh, ma gjeti kryqin! Oh! Oh, Makachi. You bringing in contraband, Vargas? Cállate! Who do you think you are? Llévalo a su celda! Oh, Makachi, bash... Los gringos a mi oficina. Makachi, bash, që i kom thonë këti shipe kur gjonë, s'kom gjithë më kanë zonë rrenë këtë ashtë mu. Oh, my God. Ka me na mytë. Dejanos. Dejenos. Kjo përdo me bashkëpunu me njëve, për tash...
Ta shem që apana thot, nashta se përda me bashkëpunuar me neve, shqipe, se përda dhe ky përqinje të parëve. Se... It's long enough. We almost got killed, you know? You still might. Vargas? Seriously? Oh, I didn't find anything. It must be in a different tower. Pse s'm ke kallzu, po thot që s'ke gjit, që ke gjit diçka atje. What can I say? I was raised Catholic. I always carried it. Hey, look. It's worthless, all right? You think I'm an idiot? Okay, you want to renegotiate, fine. Stop acting like a third world thug. Put the gun away. Thank you. We're willing to give you 10%. 10% ti japim, po thot. 10% po. Gjys po thot pidu. 20. And you'd never find it without 20%, po thot. 25%. What? Equals. Ah, 25%, dhe me thonë këtë baras. 4 veta, ka 25, 100. Okay. Okay, po thot. 400 million divides nicely by 4. Dhe me thonë 400 milion, ka 100 milion se cili pineve, mi morë. Yes, we have a deal. Wow! 400 milion euro shqipejen të qaja Ania. Oh! E myti vo. Oh my god, qa i bone mëre. Oh, far bëdol. Qa i bone. Oh. We're sticking to the plan. Was this part of the plan? Just follow me. Oh, e kam myt. Oh, bëdol. A din pse e myti shipe, vesh mos mjallon qatë përqinjen. A din mi mojt na qata, oh. Okay, na duhet shipe me ikta shpi burgit. Duhet me ikë shqipe pi burgit na ma shpejt se jenë tash kanë me na gjujt. Oke, okay, ka dritarja. Hajde shpejt. Hajde shpejt. Se më remon. Se më remon se na myte. Oh my god. Ike nga burgu. Oh. Oh my god. Ike nga burgu shqipe. Oh shit. Oh shit. Po na gjujt me orma. Ok, qeni na. Oh oh, oh oh. Ok. Oh fuck, është e mbyllt. Ok, mujna qeni me shku. Kuku me na në zonë nësa ka te. Hajde që do ma shpejt. Ready? Ma shpejt, ma shpejt. Kap ma dorën, oke. Që ma para se unë ky. Oh, po më gjujnë ka komët, oh. Po më gjujnë ka komët. Oh. Fuck. No, po më jetë poshtë, ashtë. Oh. Qërne be, por zotën be. Oke, oh. Oh, erdhën në shokët e mi pinaltit. Ju dua. Ua nuk bën shokën me lon laç. Kur. Çashtu. Okej, okay, ikum tash më shpejt. Kam me ik tash, kam me yp, kam me yp mëre. Okej, okay, çeni. Okej, okay, tash ty na çeton për me një çati poshtë eventi. Okej. Okay. Not if we're quick. Come on. After you. Okay. Can I get pushy underground, Goti? Oh, shikone sa rojet janë. Pas ka nike edhe dhe tjerë të burgosët. A den edhe dhe tjerë po den me ike edhe ata. Oh my god. Oh, qa me bomre? A me kësuj poshta? Okay. Okay, qe ku është. Gjuje posht, gjuje posht, bravo. Bravo, Rafe. Ok, kjo shqipe Rafe jo është shok i unë. Okej. Just keep searching over there. Don't mind us. There it is. Come on. And don't drop the cross. Okej.
Okay. Ma shpejt, ma shpejt se po m'gjojnë. O, oh, jem to e po barin, jem to e po malin, shipe, jem to e po malin. Jem to, o oh. Jem to e po malin. Kse? Kse vlovi jem? Kse vlo? Kse vlovi jem? Kse vlovi jem? Sam, no. No, you hold on. Hold on. Sam! Give me your other arm. Come on, reach. No! Sam! We gotta move. No, no, he's still down there. No, he's gone. Come on, the boat's just beyond the wall. No, no, I can't. I can't. Can't leave him behind. Nate, your brother is dead. Either come with me or join him. Just have it your way. Sam. Oh, God, no. No. Okej, okay, dhe më thonë shipe vlovin, ma mytën që shpëshijat. Vlovi jem, kinë se on shti dekët, kjo më tha që shtu. E kjo për më thotë muaj dhe iku, mune i thash, jo, mujna me shpëtu. Oh my god, drejte në ui. Mas 15 vite. 15 vite po s'kan kalu shipe, piq ati momentit ku i kam napi burgit. Okej, okay, qyre peshit. Made it to the bottom. Okej, okay. According to your signal, you're at the coordinates. Any sign of our home? No, not yet anyway. You got any pings from up... Okej, okay, qysh po shim shipe, une ku kom kësaj here e pinuj. Just keep heading downstream. Copy that, keep me posted. Okej. Okay. Qysh po shiet shipe na kuk mi nuj edhe pin nuj dhe me thon pianiskmi, pin nuj pianiskmi dhe me thon që ku ka qapti i tjetër. Kështu që shipe une po kam qef me ndal me që ka që. Qofse shipe ju ka përqy ke lojon qartet 4 dhe po kini qef me vazhdo pjesën tjetër, atër dini që atut me bo shipe. Mytne me like, komentani krejt, mos arren që ashtë me modha me bo subscribe, David do në rosi, ruj zot, ju dhash pasu i falim të shite gjithmonet e ne juj. Miru pafshim, do shi jemi shumë shpejt në video të rosh uvin. Miru pafshim.